Prefekti i qarkut Elbasan Gledian Latja i shoqëruar dhe nga deputeti e Partisë Socialiste Viskushi 8 Marsin kanë zgjedhur ta kalojnë në shtëpinë e fëmijëve në qendrën Tjetër Vizion. Latja dhe Kushi u shprehën se dhe pse kjo ditë cilësohet si ditë feste për ta, është një ditë reflektimi për të ofruar fëmijëve dhe jo vetëm kushte më të mira dhe sigurisht të drejta të barabarta. Deputetja Kushi ndër të tjera ka bërë thirrje qeverisë ashtu edhe institucioneve vendore të kenë më shumë vëmendje për këto kategori. Ndërsa prefekti Latja vlerësoi kontributin e shoqatës Tjetër Vizion për të gjithë ndihmën që u jep këtyre fëmijëve dhe se rritja e një brezi me vlera dhe kulturë është ajo që do të sjellë një shoqëri të shëndetshme, duke kthyer vërtet 8 Marsin në fest. Për ne, për mua, për Visin, kjo është një ditë reflektimi. Është një ditë reflektimi për të drejtat e grave, për parazinë e tyre gjinore, për pjesën e të drejtave të tyre ekonomike, e cila është kryesore në pjesën e edhe të familjes, po edhe të menaxhimit të vetë grave të ekonomisë së tyre. Ne sot erdhëm pikërisht pam këtë qendër, e cila është rezultat i familjeve me probleme. Dhe pikërisht ajo që ne kemi dhe ajo që ne duam është që në radhë të parë të jenë fëmijët kryesorë, atë jetë brezi i ardhshëm i cili duhet të edukohet sa më mirë. Duhet të kemi një familje të shëndetshme, një nën të shëndetshme, një grua të shëndetshme, një motër të shëndetshme, familje me të drejtat e saj, me drejtat barabarta dhe më pas të rritim edhe një brez të ri, të rrisim familje, të rrisim djemt dhe vajzat, të cilët duhet të kenë edhe ato të mësohen me kulturën e barazisë, me kulturën e të drejtave të grave dhe të drejtave ekonomike të gruas. Së bashku me prefektin e qarkut, Gledian Latja, kemi vendosur që sot të vizitojmë një nga qëndrat sociale këtu në qytetin Elbasanit dhe konkretisht kemi ardhur tek qëndra sociale e ngritur nga shoqata Tjetër Vizion, ku janë strehuar 15 të mitur me probleme të ndryshme, trafikimi apo braktisje. Unë dua të falenderoj jashtëzakonisht shumë shoqatën Tjetër Vizion, veçanërisht drejtorin Arjan Çala, po të gjithë stafin, sepse bëjnë një punë të mrekullueshme, japin një kontribut shumë të rëndësishëm për të mbështetur këta fëmijë, për të strehuar, po dhe për përkujdesje dhe dashuri që ata kanë shumë nevojë. Në fakt, këto vite është bërë progres për sa i takon problemit të dhunës ndaj fëmijëve apo problemeve të trafikimit apo dhe problemeve me gratë dhe vajzat, por ama shumë punë ngelet akoma për të bërë. Prandaj le ta shfrytëzojmë këtë ditë sot për të bërë një apel për të gjitha institucionet, duke filluar që nga qeveria, po edhe pushteti lokal, edhe institucionet e tjera, shoqatat, shoqëria civile, që të gjithë bëhemi bashkë për sa më shumë mbështetje për këta fëmijë, por edhe për gratë dhe vajzat, sepse sot, meqense është dhe dita e 8 Marsit, dita ndërkombëtare grave, natyrisht një apel dhe për më shumë mbështetje për gratë dhe vajzat në tre drejtime kryesore, së pari për sa i takon luftës kundër dhunës ndaj grave, së dyti fuqizimi ekonomik i grave dhe së treti për përfshirjen e grave dhe vajzave në jetën politike dhe në vendimat. Ndërsa për drejtorin e kësaj shtëpie fëmijësh Arjan Çelën, vizita e prefektit dhe deputetes e bëri më të veçantë këtë ditë. Prej vitesh në shtëpinë e fëmijëve në qendrën Tjetër Vizion janë rritur dhe kanë marrë shërbim shumë fëmijë dhe misioni tyre është ofrimi një familje. Ne faktikisht prandaj jemi këtu që t'i japim mbështetje, qoftë në nivel institucional, qoftë në nivel moral, profesional, t'i gjendemi pranë që t'i lehtësojmë sado pak ato problematika që ato kanë. Njëkohësisht gjerasi që të përshëndes edhe stafin, gratë dhe vajzat që punojnë me fëmijët, që ato janë heronjtë e heshtur, cilët punojnë për ditë, për natë, me fëmijë, i uroj gëzuar 8 Marsin. Ashtu si që thamë, më vërtet është fest në një farë mënyre, por është moment reflektimi, jo vetëm për problematikat me bazë gjinore për gratë dhe vajzat, por problematikat për mbarë shoqërinë. Unë gjerasin t'i përshëndes edhe t'i falenderoj për mbështetjen që japin vetë si persona, por në përmjet tyre edhe institucionet që ato përfaqësojnë dhe shpresoj që mbështetja e qeverisë shqiptare dhe e gjithë institucioneve lizbatuese dhe ligjvënëse do t'jenë për të mirë të komunitetit dhe problematikave